2 muaj pas vrasjes të Liridona Ademaj, zbardhet e dëshmia e Naim Murselit, se si ai është takuar me ekzekutorin Granit Plava dhe se si është planifikuar vrasja e Liridona Ademaj. Më në fund, Naim Murseli nuk fshihet më për të vendosur pikat mbi i, mbi vrasjen e bashkëshortes të tij Liridona Ademaj. Edhe një herë tjetër është shprehur fakti se ai, ashtu siç kurrë më parë, nuk e ka pranuar se është autori kryesor i kësaj vrasje. Por ndërkohë në prokurori, ai ka treguar se si ai e ka takuar Granit Plavën, kur e ka takuar dhe të vërtetat që ka ndodhur mbi këtë vrasje. Naim Murseli, pa diskutim që është kryefjalë e këtyre ditëve për faktin se nga fillimi i vrasjes Liridona Ademaj e deri më tani, ai e ka ndryshuar deklaratën e tij plot 4 herë. Në fillim ai nuk kishte lidhje me çështjen. E gjitha ishte një grabitje. As ai nuk e mori vesh se si ndodhen ngjarjet dhe se kush ishte personi i maskuar që erdhi për të plaçkitur dhe më pas me një plumb në kokë vrau bashkëshortin e tij. Më pas në polici ai ka treguar se jo vetëm që nuk ishte lidhje fare me këtë çështje, por ishte shumë i indinjuar sepse djemt e tij kishin parë të gjithë skemën. Më pas ai arrestohet si personi i cili kishte marrë fëmijët dhe ishte larguar dhe bashkëshorten e tij e kishte lënë në makinë të vrarë me një plumb në kokë. Dhe fëmijët e tij mund të ishin dëshmitarët më të mirë të kësaj çështje, por që deri më tani e theksojmë nuk ja marr ende në pyetje nga psikolog ose personat posaçëm. Ndërkohë që Naim Murseli vazhdon të endet në burgun e Kosovës, por akoma me një mas arresti të përcaktuar, si ai edhe tre bashkëpunëtorët e tjerë Granit Plava, Kushtrim Kokalla dhe personi tjetër i cili është implikuar në këtë çështje. Detajet të reja kanë pa diskutim dalë në dritë që me deklaratën e Kushtrim Kokallës, i cili ka treguar disa gjëra të cilat mbase Naim Murseli nuk i kanë pëlqyer, por ai ka dashur të vazhdojë me të drejtën. Edhe mbase deri më tani nuk mund të kishë bërë drejtësi me atë vrasje që bëri, por pa diskutim ka dashur që të paktën një herë në jetë të tregohet i sinqertë dhe të mundohet të thyej akullin për të treguar disa të vërteta.